Vezgjetoi i shenjtërimit të Shën Nën Terezës u shënua me mesh në kishën katolike Zoja Shkodrës në New York. Me rastin e festës së Shën Nën Terezës, në kishën katolike Zoja Shkodrës në Harsdale, New York, është celebruar mesha në mbërt të shenjtës Nën Terezës, nga celebranti Pater Kazmen Tinaj, i shoqëruar me lutjet e tij nga meshtari Dom Pietr Popaj. Në meshën solemne të mbajtur me rastin e përditorit të pestë të shenjtërimit dhe festës së Shën Nën Terezës, morën pjesë 10 besimtarë dhe besimtare dhe liderët të komunitetit. Mbas meshës në qendrën Nën Tereza u mbajt një ceremoni në të cilën morën pjesë disa mysafirë special: kongresmeni demokrat i New Yorkut Rich Torres, komisioneja e parqeve të qytetit Bronx, New York, Iris Rodriguez Rosa, disa drejtues të vatrës dhe këshilltari Mark Gjonaj, kryetari i Këshillit Kombëtar të Diasporës. Këshilltari Gjonaj erdhi në këtë 5 vjetor të shenjtërimit të Shën Nëna Terezës me një njoftim dhe projekt të veçantë mbi parkun e Nëna Terezës, që si tha ai, do të ngrihet së shpejti në një lagje shqiptarësh në qytetin e Bronxit, New York. Zoti i qofshit, Jalën e predikimin e ka Pater Gazmendi, tënë se të sikur se shini ditë e veçantë dhe që është edhe meshë koncelebrume, janë dy meshë që qanë për herën, e njana është për popull, dhe tjetëra për shpirtin e qështë parë. Pasë në motëra, sot kishë shajtë e kremton edhe festën e Shën Nën Terezës. Edhe pse mesha është të diellës, por nuk mund ta lëni pa përmend diçka nga jeta e saj. Me siguri keni ndjekur shumë për të. Dhe këto që do të them unë sot nuk janë të mia, sepse janë jeta e saj. Nën Tereza nuk ishte shqetësuar për me pëlqy botës. Ajo ishte shqetësuar për me pëlqy Zotit. Për këtë arsye, i pëlqeu edhe botës. Po kush ishte Nën Tereza? Kush ishte kjo nën? Një nga përkufizimet më të bukurat që kemi ndjuar është ky. Nën Tereza ishte një dritare, një bëgjere, për mes së cilës shikonte Zoti të rinë botës. Ajo dritare duhet jemi edhe ne. Mendojni, vazër e motra, sa dritari janë të mbylluna, cilat nuk e lejojnë dritën e Zotit e shikimin e Zotit për me pa njëri. Nën Tereza është bija ma e bukur e kombit ton, aja është gongja ma e mrekullueshme që kanë zjerë ndo njëherë të okajon, sepse rënjët e saj ishin të zhytuna të futën në ujnë e gjallë, Krishti. Për këtë arsye, ajo kur nuk u vysh, por lutëzoj erën e mirë të unë gjithë. Kjo fliduizu. Në fund të këti celebrimi, ne u takuam në qëndrën Nën Tereza dhe intervistuam për televizionin e shqiptarve të Amerikës familjetarin e kishës katolike Zoja Shkodrës, Dom Pietr Popaj. E gëzueshme, jo vetëm për mu, për kishën tërë, për komunitetin tërë, për krejtë shqiptarë, se është ditë falënderimit që u i këtë, që Zoti na ka bënë të mundë me pas një shenjtërim, sikurse Nën Terezën. Veprat e saj, jo vetëm që kanë prek botën, edhe që nuk ka një njeri në botë që e ka njoft Nën Terezën nërësh, vetëm si një person me cilësi matë shenjta që mund me kenë. Aja nuk e ka kërsy vetin për që më shërbyjë tjerëve. E këte, thëmë zhitë ponë, e ka dhe prej mënyrë edhe si arrit, jo vetëm prej fesë e besimit, po edhe prej kulturës tonë si kurse shqiptarë. Na kemi gjithmonë atë që thojmë shpia Zotit e shpia e mikut. Ashtë madhe ma për para se e jona. Edhe kërkush nuk e ban një mik pritje si kurse shqiptarë. E vjen të rasin në shpi, e të anë të tërëm Zotit shpis, e lëshën kryte venit, venin e vetë për mikun. E ullët në gjëj me shërbëj miku. E thënë, këta janë disa cilësi që nuk i ka asë një kulturë tjetër. E Nënë Terezë të faneru Zotin që i ka qitë në pah e nduke një këta cilësi. Pra ne, për mu edhe për gjithë që ka jemi shqiptarë, kja ditë falënderimit Zotit. E kjo se përmëndët edhe pandemin
si vjen figura e Nën Terezës ose mesazhi i Nën Terezës në këtë fotë keqe që kaloi gjithë bota me këtë pandemi. Kjo është vërtet një gjë që na ka shqetësuar gjithë dhe që i kanë dha njerëzit, por bashkë festimi edhe i kësaj shifet që i ka bashkuar edhe popullin. Atë që ka na mësuar Nëna Tereza është o bazu në Zotin, me këqyrë prej anës ti, se jo prej anës tonë, prej pasigurisë tonë. E Nëna Tereza pa marë parasysh se çfarë smundje është, më kujtohet njerëz që kanë pas kancere, njerëz që kanë pas smundje të ndryshme, po smundja më e vështira, gërbula, që është në Indi, edhe ajo kur nuk ka shmang, por nuk ka pas një frikë njerëzore, por ka pas atë korajën hyjnore, kishëm e thanë. Është janë shpirti bash i prenis që e ka shtyrë atë që më shërby të vorfënve e njerëzve që në kanë me atë pandemi, kishëm e thanë, me gërbula, me smunjët të ndryshme. E krejtë qëllimi i saj është kanë që me pru atë dashni të Zotit në njerëz, e atë siguri të Zotit në jetën e tëne. Se pandemija e të gjitha këto smunjët të ndryshme të krijojnë pasigurim edhe frikë. E ajo, gjithpor me atë nërën e saj të thjeshtë që thotë, mos ki frikë se Zotit është me ne. Kujtohet njëherë një thanje saj në Liban atje kur ishin në luft me Izraelin, I believe. Edhe I thoi, Nëna Tereza, mos del se tash, po mundë që ta bombe të këta, mundë bëna, po shkoj ma shpejt të Zotit. Se nuk ka, ashtu në atë nërë ka pas, në thonë, nuk e ka tutë kur gjanë, nuk e ka tremës atë kur gjanë në jetën e saj. E kënë se një jetë që e ke Zotit me vetë kush mundët për me tremës e me të shtijat frikë. Adin. Ajo, gjithmonë, jo vetën që jo ka mësu njëzve, por edhe ka praktiku vetë. So, aja është me të vetë një shenjë të reshë për kishën katolike, po për krejt botën e si dhe mos për popër shqiptar, pa marë parasysh çfarë besimit. Përfundim me një mesazh pra e kësaj dite, kësaj dite të shenjtë pra që ka hyrë në kalendarin liturgjik si dita e Nën Terezës. Dita e Nën Terezës. Po, ajerë, mesazhi është të mësojmë prej saj me vepru, kur veprojmë me zemër, veprojmë me dashni, si kur se thotë, me ba dhe punë të vogla o zakonshme, por me dashni të madhe. E na dashni, aja jo vetëm që është akt i vetë, por është edhe afërsia që jo afron atë person një herën me Zotin Qiell, por gjithashtu jep rëndësi edhe jetës vetë, se është dikushi. E pranej na sikur se njerëz që jem njajtit gjakë, njajtit kom të saj, që të marrim atë shembull për saj, që të njëmojmë njani tjetit, sidomos në raste sikur se është kjo pandemi, ose në raste tjera që të jemi gjithmonë me atë shembull të vazhdohet ai misioni i saj në të varfër, sidomos që kanë më tepër nevojë se të tjerë. Ju faleminderit. Faleminderit për jush, Zoti Bekov. Zoti Bekov, popullin Shqiptar. Për televizionin e Shqiptarve të Amerikës, ALP TV USA, nga kisha katolike Zoja Shkodrës në Harsdale, New York, Behir Sina.